Jo, e para e që do duhet uh, kush do mund të pohoj, është fakti që ajo që ka qenë gjithmonë frika e shkruar në për raportet të ndryshme bi proceset zgjedhore të më pashme, pra të përdorimit të segmenteve të saktuara të shtetit në funksion të zgjedhive, tash nuk ka arritur kulmin. Ka arritur kulmin sepse është bërë publike tashme që një sistem i tërë të dhënash sensitive, personale, ato të cilat mërojnë me një liqë të posaqëm, e për të cilat ka edhe një organizat apo një institucion të pavarur, si që është komisioneri për mërojnë të dhëna personale, meren, rëmbehen, në mënyrë të kundralishme, duke konsumuar disa vepra penale, dhe përdoren për zgjedhjet Do të të shteti i tërë tashmë është në funksion të një procesi elektoral, një procesi elektoral i cili do të duhet jetë i barabartë, do të duhet jetë i ndershëm, do duhet që simpatia nda i zgjedhës vetë fitohet në bazë të programit, në bazë të ideve, në bazë të gjykimit që bëhet lidhur me cilsin e qeverisjes aktuale dhe me planet o angazhimet e së ardhënës që je pala tjetër. Jo, ajo që farë për përjetojmë tashmë, falë edhe kurajës profesionalizmi të medjas në këtë rast, është bër e dukshme qartë që i gjithë shteti është shëndruar në palë politike, në palë politike në zgjedhje. Dhe kuptoni juve tashme se si ndjehen së paku 910.000, nëse është vetëm që numri i atyre cilve ju janë deklaruar, emri, mbi emri, atësia, numri identitetit, i cili është një gjë personale, intime, po të duash, vëndi punës, apo akoma më keq edhe përshkrimi i prirjes politike. Do të thot, është një cënim i fel, i dignitetit të gjdo individi, gjdo votuesi. Mm -hmm. Kjo është në aspektin e parë, përsa i përket pjëtës që vëmë bëni se cili do tjetë efekti të këzjelësit. Unë mund të temë këtë gjë, që sigurisht askusht nuk djetë mirë që ca të dhe na sensitive personale dalin në publikë